Përshëndetje prindër, unë jam Emi. Dhe unë jam Evi, sot do të flasim për prindërimin pozitiv. Si mund të ndihmojmë fëmijët që të ndihen të sigurt dhe të lumtur? Së pari dëgjoni fëmijën tuaj aktivisht. Është shumë e rëndësishme që fëmijët të ndihen të dëgjuar. Dhe kur ne i dëgjojmë fëmijët me vëmendje, ato ndihen të rëndësishëm dhe të vlerësuar. Po, kjo është e vërtet, sepse dhe një herë kur unë flas, mami ka në dorë telefonin, ose bën diçka tjetër, edhe mendoj që nuk më dëgjon. Fatkesisht, kjo ndodh shpeshherë, jo ndonjëherë ashtu siç mendoj që ndodh edhe juve, por ajo çfarë është e rëndësishme që ne të bëjmë në këto momente, është që ta lëmë atë gjë që po bëjmë dhe të kushtojmë rëndësinë dhe vëmendjen për cilën fëmia ka nevojë në ato momente. Por mund të ndodhi që ajo gjëja që po bëjmë në ato momente mund të jetë e rëndësishme dhe duhet të përfundohet. Atëherë ne sërish do t'i kthejmë vëmendjen fëmijës, do t'i themi që shiko, prit sapo ta përfundoj këtë dhe unë do jem tek ty. Pra që vëmendja të jetë 100% tek fëmia. Dhe jo të merrim me këtë dhe të bëjmë sikur po e dëgjojmë fëmijën, po mami, po do dëgjoj. Jo, kjo gjëja nuk është e mirë, sepse fëmia e ndjen kur ne e dëgjojmë vërtet apo kur nuk po e dëgjojmë. Kështu që është shumë e rëndësishme vëmendja që ne i japim fëmijës në ato momente që fëmia ka nevojë që të thotë diçka dhe të shprehë diçka tek ne. Së dyti, përdorni disiplinën pozitive. Disiplinë nuk do të thotë ndërshkim. Disiplinë do të thotë mësim dhe drejtim. Të them një shembull, kur unë bëj dhomën time rëmuj, mua mami nuk më bërtet, vetëm e rregulloj përsëri, sepse vetë prish, vetë rregulloj përsëri. Por kur është shumë rëmuj, mua mami përsëri nuk më bërtet, vetëm thot që ta rregullojmë bashkë, pra mua më ndihmon. Në fakt është e vërtet dhe në këtë mënyrë ne dua të shpjegojmë këtë pjesën e disiplinës. Pra siç e thash edhe më parë që disiplina nuk është ndërshkim, por është një mësim. Që këtë disiplinë ja mësojmë fëmijës që në moshë të hershme kur fëmia është i vogël, që ne ulemi aty dhe luajmë me lodrat. Dhe pasi mbarojmë lojën, çfarë bëjmë? Ne i marrim dhe i çojmë lodrat në vendet e tyre. Pra në këtë mënyrë, duke e bërë vazhdimisht të gjë, fëmia mëson dhe i bëhet rutinë, i bëhet pjesë e disiplinës së tij dhe i çon lodrat në vendet e veta. Kështu që njëjta gjë pastaj fillon të ndodhë dhe me dhomën dhe me çdo gjë tjetër që është përgjegjës, le themi, fëmia për gjërat e tij. Pra në këtë mënyrë thjesht fëmia disiplinohet. Pra i mësohen disa rregulla, krijohet një rutinë dhe fëmia e di se çfarë ndodh më pas. Dhe nuk është zgjidhje kjo pjesa që është ndërshkimi. Pra disiplina nuk është ndërshkim, që ti themi ne fëmijës, shiko, ti e ke bërë dhomë rëmuj dhe ti për këtë arsye nuk do të shikosh kukullat e tua të preferuara. Ajo nuk është kjo zgjidhje. Kështu që zgjidhja është t'i tregojmë dhe t'i japim modeli fëmijës. Dhe këtë gjë duhet ta bëjmë që në një moshë të hershme, që më pas kur fëmia të rritet, të di të mbajë përgjegjësi për veprimet e tij. Së treti, jepni dashuri dhe përqafime çdo ditë. Unë jam shumë e lumtur kur mami im para se të flej gjumë më përqafon, edhe më thot natën e mirë, por edhe kur jemi të mërzitura prap e bën, sepse nuk e haron kur. Është shumë e rëndësishme t'i falim dashuri edhe ne normalisht si çdo prind tjetër, fëmia është gjë e më rëndësishme në jetë dhe është e padiskutueshme dashuria që ne ndjejmë për fëmijët, por nuk duhet ta harrojmë që këtë dashuri ta shprehim. Nuk duhet harrojmë që këtë dashuri fëmia duhet ta ndjejë. Kështu që para se të flej gjumë fëmia, duhet patjetër një përqafim, një puthje, një jam shumë krenar për ty, jam shumë e lumtur për ty. Bën një ndryshim shumë të madh tek fëmia. Kështu që mos hezitoni të shprehni dashurinë çdo ditë fëmijës tuaj. Çdo fjalë dhe veprim ka ndikim. Jepuni fëmijëve tuaj vëmendjen dhe dashurinë që meritojnë. Dhe mos harroni përqafimet janë magjike. Dashuri për të gjithë. E tha Evi dhe për mua, dashuri për të gjithë.